Pronësia së ka sjell sërish sherre, por edhe plagosje në vëndin ton, këtë herë në qarkun e Lezhës. Detaje do të na i përcjell kolegu ynë Elvis Hila për një ngjarje dhe plagosje që ka ndodhur për shkak pronësisë në fshatin Ungrejt të Lezhës. Përshëndetje Elvis, si ka ndodhur kjo ngjarje dhe teksa shohim nëpërmjet pamjeve që sapo keni përcjell në redaksi edhe marrjen e ndihmës në spitalin rajonal të Lezhës, këtij qytetari ku shikohen qartë edhe plagosje. Ok, mirë, nuk të, Elvis, pak sekonda, sepse nuk kemi audio, në pun sekonda që do t'jemi sërish tek ju, ndërsa konflikti për pronësi në fshatin Ungrejt të Lezhës ka sjell, pra që dy qytetar të, dy banor të këti fshati të konfliktohen me njëri tjetrin dhe të arrin deri në plagosje. Po, e kam edhe një kolegun Elvis Hila. Përshëndetje Elvis, atëherë si ka ndodhur ky konflikt dhe si është gjendja e personit të plagosur? Ju përshëndes nga Lezhë Anërtil, në fakt një konflikt mes dy bashkëfratarëve për çështje pronësie u shoqërua me përdorimin e sendeve të forta dhe plagosjen e njërit prej tyre. Bëhet fjalë për shtetasin Ndret Skola, rreth 70 vjeç, i cili është dërguar për ndihmë mjekësore në spitalin rajonal të Lezhës, pasi ka marrë dëmtime në pjesë të trupit dhe po merr mjekim, ndërkohë që bëhet me dije se ndodhet në kujdesin e bluzave të bardha pa probleme për jetën. Ndërkohë që nga spitali ai ka denoncuar këtë ngjarje që sipas tij ka ndodhur pikërisht në fshatin Ungrej dhe motivi kryesor ka qenë pikërisht çështjet e pronësisë, pasi sipas tij ka pasur konflikte të vazhdueshme me një bashkëfratar të tij, duke quar pikërisht edhe në këtë konflikt, pra në zonën e Ungrejt. Ndërkohë që policia, e cila u sinjalizua në lidhje me rastin, po kryen gjitha veprimet hetimore, si dhe është marrë dëshmia personave të përfshirë në këtë konflikt, i cili pra përfundoi me plagosjen e njërit prej tyre, por nga ana tjetër pritet që të procedohet edhe personi i cili ka mbetur i plagosur për shkak se edhe ky sipas bluve ka vepruar në kundërshtim me ligjin, duke qelluar në drejtim të bashkëshatarit të tij, por që gjithsesi në orët në vijim policia pritet që të japë edhe një informacion zyrtar në lidhje me rastin, por tashmë jemi përballë faktit se personi i cili ka bërë edhe denoncimin ndodhet dhe po merr mjekim në spitalin rajonal të Lezhës. Mirë, faleminderit Elvis Hila për këto informacione që na përcolle.